Në Galerinë e Artit Nikolet Vasija është hapur ekspozita për bashkët e tre piktorëve: Nuria Upi, Oljana Toni dhe Artieda Haliti. Janë rreth 50 punime që janë përzgjedhur nga krimtaria e tre piktorëve, të cilat do të qëndrojnë të ekspozuara për disa ditë në galerinë që ndodhet në qendër të qytetit. Hapja e kësaj ekspozite është mundësuar nga Klubi i Shkrimtarëve dhe Artistëve të Durrës, ku kreu i këtij klubi Nikolla Spathari theksoi se tashmë Nuria Upi është një piktore e afirmuar, duke nxituar drejtse rruge edhe dy nxënësit e tij, Oljanën dhe Artejedin. Sot hap ekspozitën e tre piktore. Njëri prej tyre është mësuesi i tyre, por me që data, por është puna prapë, ka e në shokët të bërë në shokët të profesionit. Është Nuri Jaupi, që ka shmarë si Jaupi, jo vetë në që të dhe në kursit, pa në jashtimë. Spathari shtoi se gjatë muajve të fundit janë zhvilluar disa aktivitete të ngjashme. Punimet e tre piktorëve janë realizuar në vaj dhe në to dominojnë peizazhi dhe portretet.